Migrant shqiptarë që jetojnë dhe punojnë në Itali morën pjesë në takimin e kryeministrit Rama në Milano. Në fjalimin e tij ai tha se shqiptarët e Italisë janë shembull tyre bashkimit me Europën, ndërsa i ftoi ata të kthehen dhe të kontribuojnë në Shqipëri. 15 magistrat, nga të cilët 13 prokuror dhe 2 gjyqtar u vënë në mbrojtje të posaçme nga policia gjatë vitit 2023. Shkak janë bërë kërcënimet që ata kanë marrë nga krimi gjatë ushtrimit të detyrës. Informaliteti i lartë ndër vite po reflekton pasojat në skemën e pensioneve. Të dhënat zyrtare të Institutit të Sigurimeve Shoqërore tregojnë se vitin e kaluar 51% e pensionistëve përfituan pension të pjesëshëm me vlera minimale. Kanceri përbën shkakun kryesor të fataliteteve në Europë tek moshat 9-65 vjeç, ndërsa në Shqipëri shkakun kryesor të vdekjeve tek moshat aktive për punë e përbëjnë sëmundjet e zemrës dhe qarkullimit të gjakut. Gati 25% e adoleshentëve në Europë janë konsumator të rregullt të ëmbëlsirave dhe pijeve me sheqer. Organizata botërore e shëndetësisë thotë se ky fenomen që shtrihet edhe në vendin tonë është më i përhapur tek vajzat. 19 ditë nga nisja e kampionatit evropian të futbollit që do të transmetohet live dhe ekskluzivisht në televizionin Klan, i shtrenjeri anglis Sven Goran Eriksson tregon favoritët. Ai thotë se Anglia dhe Franca kanë shanset më të mëdha për fitimin e titullit. Përshëndetje të nderuar televizionistë të televizionit kombëtar Klan. Unë jam Oljana Maloku dhe bashkë do të jemi në këtë edicion të orës 15:30 minuta për t'u njohur me zhvillimet e ditës së sotme. Mira persona morën pjesë sot në takimin që kryeministri Edi Rama mbajti me emigrantët shqiptarë që jetojnë dhe punojnë në Itali në kuadër të turit krenar për Shqipërinë. Në fjalimin e tij përballë të gjithë ndjekësve në pallatin e sportit në qytetin e Varezës pranë Milanos, kreu i qeverisë shqiptare tha se shqiptarët e Italisë janë shembulltyre bashkimit të Shqipërisë me Europën. Edhe në Milano, takimin e kryeministrit Rama e ka ndjekur nga afër gazetarja jon Elia Zotka, të cilën e kemi në një lidhje të drejtë për drejtë. Elia, të përshëndes, cilat ishin mesazhet kryesore që kryeministri Edi Rama ka përcjell në këtë takim? Po, Oljana, zoti Rama u përpoq që gjatë gjithë fjalimit të tij të bëjë një krahasim mes shqiptarëve të Greqisë dhe shqiptarëve të Italisë. Në fakt, edhe ndryshimi mes dy sallave, asaj të Athinës dhe asaj këtu në Milano, ishte i dukshëm. Nëse në Athinë kishte vetëm flamuj shqiptar dhe flamuj të Bashkimit Evropian dhe u këndua himni shqiptar dhe himni i Bashkimit Evropian, këtu në Itali kishte flamuj shqiptar dhe flamuj italian dhe u këndua edhe himni italian. Pra nuk kishte tensionin që kishte salla e Athinës. Shqiptarët që morën pjesë ishin më të çlirët. Kjo edhe për shkak se, siç e theksoi dhe zoti Rama disa herë, integrimi i tyre në Itali ka qenë shumë i thjeshtë se integrimi i shqiptarëve, emigrantëve shqiptar në Athinë, ku presioni ka qenë shumë i madh nga autoritetet, ndërsa në Itali situata ka qenë më e ndryshme, pavarësisht të gjithë vështirësive që çdo shqiptar i cili la vendin e vet dhe erdhi të jetonte në një shtet tjetër. Por gjithsesi, përveç popullit, këtu në Itali, sipas tij, i mirëpriti edhe qeveria italiane. Zoti Rama sigurisht foli edhe për marrëveshjen e pensioneve, që është një realitet tashmë, dhe shumë shqiptarë që kanë dekada që jetojnë tashmë në Itali, do të mund të përfitojnë nga kjo marrëveshje. Foli gjithashtu për gjithë historinë që ne kemi, foli dhe për miqësinë e mirë që ka qeveria shqiptare me qeverinë italiane aktualisht, edhe për gjithë rolin që ka pasur zonja Meloni për të bërë një avokate sipas Ramës shumë e fortë e Shqipërisë edhe në Bruksel për rrugën tonë në Bashkimin Evropian. Këto janë vetëm disa nga mesazhet që Rama dha në fjalën e tij që zgjati rreth 60 minuta, por unë po ju ftoj që të ndiqni në mënyrë të përmbledhur kronikën që kemi përgatitur për këtë takim. Vallën e dytë kuqezin në Europë hodhi nga Milano, aty ku më shumë se 4000 emigrantë u përgjigjen ftesës së tij në pallatin e sportit Busto Arsizo. Pas himnit kombëtar dhe atij italian, dokumentari me pamjet e eksodit të shqiptarëve drejt Italisë në vitet 90, përloti jo pak emigrant në sallë.
Për kryeministrin Edi Rama, shqiptarët e Italisë janë pararoja e bashkimit me Europën. Ju jeni fuqia më e madhe e rikthimit të arbërisë vjetër dhe të Shqipërisë së re në shtratin natural të qytetërimit evropian. Jashtë për ishte në fjalimin e tij ndaj politikanëve italianë, të cilët i akuzoi se shkuan për te para gjykimeve me deklaratat e tyre raciste kundër emigrantëve shqiptar. E kush nuk i kujton ato kohë me damkën e statuën albaneze? Ishte koha e një farë Umberto Bossi që bëri thirrje që shqiptarët priteshin në det me pushkët e ushtrisë, i cili kthej bëri çorap Italin, andej shkoi i bleu djalit diplomën tek një nga ato universitetet, Kristal dhe Vitrina të Saliut II. Por ndryshe nga shteti përtej Adriatikut që ka mikpritur 700 mijë shqiptar, krejt të kundërtën tha për Greqinë, ndaj së cilës sërish nuk ja kurseu shuplakën. Ju, shqiptarët e Italisë, nuk i ndruat emrat forcërisht dhe gjërësisht, si që ndodhi tragjikisht qindra mira vëllezërve dhe motrave tona në Greqi, për një arsye të vetme dhe të lemerishme, që e dim shumë mirë që të gjithë dhe që do të mbetet një njollë turpi në historinë e Europës demokratike. Si një ndër arritjet me Italinë, përmendi edhe marrëveshjen për pensionet, për të cilën meritën ja njohu kryeministres Giorgia Meloni. 421.000 prej jush do të përfitojnë nga marrëveshja e sapo lidhur e pensioneve me Italinë. Falë angazhimit personal të kryeministres suaj këtu në Itali, një mike e paepur e Shqipërisë dhe një zëdhënëse shumë e fort e jona në Bashkimin Evropian. Emigrantët i ftoi të investojnë në Shqipëri, e cila sipas kryeministrit është kthyer jo vetëm në një destinacion turistik, por edhe mikpritse e liderëve politik evropian. Vitin e ardhshëm Shqipëria do të mikpresë në Tiranë, që të gjithë udhëheqësit e komunitetit të ri politik evropian, kush mund ta imagjinonte deri para ca vitesh, këtë Shqipëri sot në arenën e madhe evropiane. Por Shqipëria sot pret dhe ju, shqiptarët e Italisë dhe të krejt botës, si vendlindja juaj që rilind çdo ditë. Pashigjetuar nuk la edhe opozitën që e akuzon si përgjegjës për largimin e 1 milion shqiptarëve nga vendi gjatë 3 mandate të qeverisë së tij. Po, e vërtetësh, kanë ikur edhe në këto 10 vjet shumë shqiptarë. Shumë më tepër se sa janë kthyer, është e vërtet. Por Shqipëria e ka tandisur në 1.5 milion banor. Shqipëria e narkoshtetit, e mbytur në det në korrupsionin. Shqipëria ku s'ka as punë, as shpresë. Është një Shqipëri që ekziston vetëm në humnerën e atyre gojve, të cilat e përndjekin tokën e fëmijëve të Shqipërisë, qysh kur Shqipëria shpalli pavarësinë në vitin 1912. Takimi me emigrantët e Italisë vjen pas atit të Athinës, ndërkohë që në 2 qershor ndalesa e radhës do të jetë ajo në Londër, që do të pasohet nga një tjetër tur me diasporën në Düsseldorf të Gjermanisë më 16 qershor. Ndërkohë, Elia, a mund konsiderohet e mbyllur pjesa e agjendës së kryeministrit apo ka të tjera angazhime dhe kur gjithashtu pritet të mbahet takimi i radhës në kuadër të këtij turi? Jo, kjo ishte e gjithë agenda e kryeministit Edi Rama, ishte vetëm ky takim që duhet thënë në të u bën pjesë edhe disa kryetarë të komunave të Milanos, si për thënë që ato që thash edhe në fjalën time pak më parë, që ka një diferencë mes mënyrës se si trajtohen shqiptarët tu edhe marrëdhënieve që ne kemi me Italinë dhe me Greqinë, kur nuk mori pjesë asnjë nga autoritetet lokale në Athinë. Takimi i Londrës mësoi se është shtyrë, nuk do të jetë në datën 2 qershor, do të ketë një ndryshim të agjendës. Me shumë mundësi mund të zhvillohet ky takim në datën 9 qershor. Gjithsesi ende pritet për të konfirmuar data e saktë me takimin e Londrës me shqiptarët atje, por dihet me siguri që 16 qershori do të jetë takimi në Düsseldorf, në Gjermani, që do të mbylli dhe turin e 4 takimeve krenar për Shqipërinë. E qartë, Elia, falenderoj për të gjitha informacionet që keni përcjell live këtu në televizionin Klan. Vjojmë me të tjera lajme, 15 magistrat, nga të cilët 13 prokuror dhe 2 gjyqtar u vunë në mbrojtje të posaçme gjatë vitit 2023. Shkak janë bërë kërcënime që ata kanë marrë për shkak të detyrës.
Për 13 prokurorë dhe gjyqtarë është caktuar mbrojtje posaçme apo në disa raste është zgjatur afati i saj gjatë vitit 2023 dhe muajve të parë të 2024-s. Mbrojtja e posaçme është miratuar nga komisionet për mbrojtjen e prokurorëve dhe gjyqtarëve me dyshimet se për shkak të detyrës, magistratëve që vijnë nga rrethet gjyqësore, por edhe prokuroria e posaçme rrezikohet jeta për shkak të detyrës. Referuar të dhënave zyrtare të këshillave që qeverisin sistemin KLG-s dhe KLP-s, harta e rrethëve gjyqësore kur rezultojnë të ushtrojnë detyrën janë prokuroritë më të mëdha në vend. Ndërkohë rastet e bëra publike tregojnë se kërcënime kanë marrë magistratë që ushtrojnë detyrën në Tiranë, pranë SPAK, Elbasan apo edhe Shkodër. Në prill të këtij viti një sasi Tritoli shpërtheu në banesën e gjyqtarit të Shkodrës Tonin Stërkaj, i cili është vendosur në mbrojtje. Në vjeshtën e 2023-shit goditej një grupi kriminal të vrasësve me pagesë, zbuloi një plan të mundshëm eliminimi ndaj dy prokuroreve, të SPAK Doloreza Musavelliu dhe të Lushnjës Merita Selimi. Dy rastet e fundit sollën ndryshime ligjore të miratuara në dhjetor të 2023-shit nga qeveria për zbutjen e rregullave për marrjen e mbrojtjes dhe zgjerimin e rrethit të personave që ruhen nga garda e Republikës. Një 24 vjeçar nga Kruja, identifikuar si Klajdi Qerimi, u arrestua me dyshimet se vodhi në aeroportin e Rinasit një orë me vlerë 20.000 euro. Zyrtarisht, policia e Tiranës tha se Iriu e kreovjedhin gjatë kohës kur kryente detyrën e tij në sektorin e ngarkim-shkarkimit të bagazheve në Rinas. Ora i përkiste një qytetari që kishte udhëtuar nga Rinasi për në Athinë dhe vjedhjen e kishte konstatuar vetëm pas mbërritjes atje. Kallëzimi u bën nga kushërir i tij në Tiranë. Gati 51% e të moshuarve në Shqipëri marrin pension të pjesëshëm me vlera minimale. Kjo për shkak të efekteve negative që kanë nisur të japin formaliteti i lartë ndër vite në sistemin e pagave. Informaliteti i lartë ndër vite po reflekton pasojat edhe në skemën e pensioneve në Shqipëri. Të dhënat zyrtare nga Instituti i Sigurimeve Shoqërore tregojnë se vitin e kaluar 51% e pensionistëve përfituan pension të pjesëshëm. Ekspertët thonë se efektet sapo kanë nisur të ndihen. Sapo ka filluar të themi në ndjesia e asaj se çdo të thotë të kesh informalitet dhe çdo të thotë të kesh edhe një reformë e cila nuk është përmbushur në të gjitha masat e saj. Kemi një pjesë të punojësve të cilët nuk kanë rrinë dot të përmbushin vitet dhe natyrshëm u rezulton një nivel pensioni shumë i ulët. Nga ana tjetër edhe pagat e ulta ndikojnë në sumën e pensionit, i cili ka një formulë llogaritje bazuar mbi to. Çdo vit janë 2% më shumë pensionistë të cilët nuk kanë plotësuar vitet e plota të punës për dalje në pension. Për këtë arsye, ekspertët rekomandojnë së pari luftën kundër informalitetit. Duhet që të luftohet evazioni në sistem, i cili në një farë mënyre e rrit pjesën e kontributeve. Nga ana tjetër, duhet fillohet të vijë në funksion edhe ato lloj skemash të cilat ndihmojnë sa do pak në plotësimin e shumës që mund t'jap pensioni shtetit dhe këtu kanë parasysh pensionet private. Në vitin 2014, 28% e pensionistëve merrnin pension të pjesëshëm. Ekspertët thonë se mos plotësimi i kriterëve për pension të plot rrezikon të rrisë varfërinë në moshat e vjetra. Edhe po Gradeci është gati të mirëpresë turistët për sezonin e ri veror, krahas pastrimit të bregut të liçenit, këtë vit bashkia ka shtuar edhe hapësirat publike të plazhave. Po Gradeci është gati të presë vizitorët e sezonit të verës. E gjithë via breg liçenore nga Tushemishti deri në Linë është pastruar dhe sistemuar. Ndryshe nga vitet e kaluar, për këtë sezon turistik, bashkia ka rritur hapësirat e plazheve publike. Ato do të jenë në zonat më të frekuentuara nga pushuesit, duke zënë 40% të sipërfaqes në raport me plazhet private. Plazhet publike do të jenë kryesisht në plazhet tradicionale po gradecare, por do të zënë edhe hapësirat më të mira, më të frekuentuara që janë frekuentuar gjithmonë nga qytetarët po gradecar, por jo vetëm. Prej muajit prill, shumica e strukturave akomoduese janë rezervuar. Po Gradeci preferohet jo vetëm nga turistët vendas, por edhe të huaj, kryesisht nga Gjermania, Çekia, Spanja dhe Franca. Numri i turistëve në Po Gradeci është gjithmonë në rritje, për sa i përket turistëve vendas, por edhe të huaj. Po Gradeci fillon të prenotohet që në prill, pra gjithë tur operatorët i kanë prenotuar për sa i përket njësive akomoduese dhe besoj se do kemi një sezon mjaft të mbarë turistik. Oferta turistike e Po Gradecit këtë sezon synon të përfshijë veç liçenit,
edhe atraksionet natyrore malore dhe trashëgimin kulturore të zonës. Bashkia e Pogradecit ka përgatitur një kalendar të pasur aktivitetesh kulturore dhe sportive kombëtare dhe ndërkombëtare, të shtrira nga qershori deri në shtator. Kanceri përbën shkakun kryesor të fataliteteve në Europë tek moshat 9-65 vjeç, ndërsa në Shqipëri shkakun kryesor të vdekjeve tek moshat aktive për punë e përbëjnë sëmundjet e zemrës dhe qarkullimit të gjakut. Në Europë, kanceri është shkaku kryesor i vdekjeve në popullatën 9-65 vjeç, sipas Eurostat, sëmundjet tumorale përbëjnë arsyen kryesore të vdekjeve për gratë nën këtë grup mosh në afro 41% të rasteve dhe 26% të rasteve tek meshkujt. Në këtë trend është edhe Shqipëria, e cila po njeh rritje të rasteve me sëmundje tumorale nga viti në vit. Sipas bluzave të bardha, dy janë faktorët që po ndikojnë në rritjen e kësaj sëmundshmërie. Edhe në vendin tonë është ulur pragu i moshës dhe shfaqja e këtyre patologjive tumorale sapo vjen edhe më shumë po rritet. Mungesa e qasjes ndaj mjekëve specialist apo e kryerjes së ekzaminimeve na bën që ne këto patologji t'i kapim në stade të avancuara. Rritja e tyre lidhet me ekspozimin disa vjeçar ndaj ndotjes ambientale, ndaj konsumimit të produkteve të natyrës shtazore. E ndërsa grup mosha aktive po humbi jetën më shumë nga kanceri, referuar të dhënave të Eurostat, tek personat mbi 65 vjeç, shkaqet kryesore të vdekjeve janë sëmundjet e qarkullimit të gjakut, tumoret, COVID-19 dhe sëmundjet e frymarrjes. Edhe në Shqipëri kjo grup sëmundjesh përbën shkakun kryesor të vdekjeve, ndërsa sëmundjet tumorale renditen në vend të tretë. Lidhet edhe me rritjen e faktorëve të riskut, obeziteti, kolesteroli, yndyrna e rritura, por dhe patologji tumorale edhe në këto grup mosha mbajnë vendin e dytë të tretë. Nga afro 22.000 fatalitete të regjistruara gjatë një viti në Shqipëri, gjysma e tyre janë për shkak të sëmundjeve të qarkullimit të gjakut. Gati 25% e adoleshentëve në Europë janë konsumatorë të rregullt të ëmbëlsirave dhe pijeve me sheqer. OBSH thotë se ky fenomen që shtrihet edhe në vendin tonë është më i përhapur tek vajzat. Adoleshentët mbeten konsumatorët më të mëdhenj të ëmbëlsirave dhe pijeve me sheqer. Raporti i fundit i Organizatës Botërore të Shëndetësisë për Europën, pjesë të cilit është edhe Shqipëria, tregon se një në katër adoleshent raporton se konsumon çdo ditë ëmbëlsira ose çokoladë. Kjo normë është më e lartë tek vajzat, konkretisht me 28% dhe 25% tek djemt. Konsumi i lartë i produkteve me sheqer është vënëre si tek vajzat 11 vjeçare, ashtu edhe tek ato 15 vjeçare. Kjo normë e lartë tek vajzat ka shënuar rritje që nga viti 2018, konkretisht nga 23 në 27 për vajzat 11 vjeçare dhe nga 26 në 28 për ato 15 vjeç. Raporti zbulon gjithashtu një lidhje shqetësuese midis statusit social-ekonomik dhe zakoneve të pashëndetshme diete tek adoleshentët. Të rinj që vijnë nga familje me të ardhurat të ulta kanë më shumë gjasa për të konsumuar pije me sheqer çdo ditë dhe më pak gjasa për të ngrënë perime dhe fruta, ndërsa vajzat konsumojnë më shumë ëmbëlsira. Djemt rezultojnë më shumë mbipesh ose obez. Normat e mbipeshës dhe obezitetit janë më të larta tek djemt 27% sesa tek vajzat 17%. Hamasi ka ndërmarrë sulme me raketa me dron në zonën e Tel Avivit për herë të parë pas 4 muajsh. Ushtria izraelite bën të ditur se janë lëshuar 8 raketa, duke shtuar se disa prej tyre u kapën në kohë, ndërsa raportohet se deri më tani nuk ka të lënduar. Sirenat e raketave u dëgjuan edhe në qytetet e tjera, duke përfshirë Herzliya dhe Petah Tikva. Krau ushtarak i Hamasit pretendoi fillimin e një sulmi të madh raketor në Tel Aviv. Sulmi vjen në një kohë kur Izraeli ka shpallur planin ushtarak për pushtimin e Rafaut Jugor. Të paktën 11 persona kanë mbetur të vdekur dhe 40 të tjerë janë plagosur pasi Rusia goditi me dy bomba rrëshqitëse një qendër tregtare në Arkiv të Ukrainës. Moska pretendon se brenda saj fshihej një depo armatimi. Ka shkuar në 11 numri i viktimave nga sulmi rus në një qendër tregtare në Kharkiv të Ukrainës pas ditën e së shtunës. Lajmin e konfirmoi guvernatori i rajonit të Kharkivit, i cili tha se bilanci fatkeqësisht është rritur. Ndërkohë që rreth 40 persona të tjerë kanë mbetur të plagosur, teksa dy bomba të ashtu quajtura rrëshqitëse goditën qendrën tregtare, ku sipas autoriteteve lokale në ato moment ishin mbi 120 persona brenda.
Rusia mori përsi për sulmin, por e justifikoi atë me pretendimin se brenda kësaj qendre fshihej një depo armësh. Ndërsa presidenti Ukrainas Volodymyr Zelensky tha se ky sulm është një tjetër rast që tregon se çfarë janë në gjendje të bëjnë të çmendur si Putini. Teksa u bëri thirrje edhe një herë partnerëve ndërkombëtar që të mbështesin Ukrainën me armatime. Shefi i politikës së jashtme Joseph Borrell donoi ashpërsisht sulmet mizore që Rusia ka nisur ndaj Kharkivit, duke paralajmëruar autorët se do të mbajnë përgjegjësi. Koordinatorja humanitare e OKB-s për Ukrainën, Denise Brown, donoi sulmin duke quajtur atë absolutisht të papranueshëm. Beslidhja është kampion e Shqipërisë për sezonin 2023-2024 në basketbol për meshkuj. Skuadra lezhjane mbylli serinë e finaleve me Teutën me rezultatin 4-0. Një sukses i thellë 105-67 në sfidën e luajtur të shtunën në Pallatin e Sportit Ramazan Njala në Durrës. Skuadra e drejtuar nga Frim Bilali mbylli një sezon të shkëlqyer ku pati vetëm fitore duke festuar titullin e parë në historinë e saj. Edhe nata e tretë South Outdoor Festival që po mbahet në Borsh ka bërë bashkë qindra të rinj. Pavarësisht rreshjeve të shiut, ata kanë ndjekur deri në orët e para të mëngjesit disa nga këngëtarët me famë ndërkombëtare që kanë ndezur sërish skenën gjigande të këtij festivali. As rreshjet e shiut nuk e ndalën atmosferën festive në natën e tretë të South Outdoor Festival në Borsh. Kumbi Afrika ishin artistët e parë ndërkombëtar që u ngjitën në skenën gjigande duke dhuruar magji të vërtet me muzikën e tyre Latino Dance. Të tjerë artistë të njohur që performuan në South Outdoor Festival ishin Eugen Bushpepa, Merk dhe Cremont, por ai që dhuroi një spektakël të jashtëzakonshëm ishte francezi i famshëm Gims. Koncertit festiv i paraprin njësër aktivitetesh të tjera gjatë ditës. Me gjithë ato pjesë e South Outdoor Festival 7 kanë qënë edhe aktivitetet e ndryshme që lidhen me turizmin, forumi turizmit, i rinis, por edhe i produkteve autoktone vëndase, që në fakt, këto të fundit, ju bëjnë shumë përshtypje gjithmonë turizve të huaj. Të nxisim njerëzit të vinë në jug të Shqipërisë, që në fillim të pranverës e të zgjasim kështisoj sezonin turistik. Çdo vit njerëzit nuk e shohin si një aktivitet se duhet vinë, do kalojnë pak plazh, po kalojnë të dëgjojnë pak muzikë, po janë pjesë e këtij aktiviteti gjatë gjithë ditës. Jo më larg se këtu është Kalaja Porto Palermës, ku patëm mundësi ta vizitonim edhe dje bashkë me ekipin. Kjo është një shteg që kalon në shumë sajte kulturore të Shqipërisë, e kalon Vjosën shumë pranë Gjirokastrës edhe përfundon në livadet e Gramozit. Edicioni i 7 i South Outdoor Festival gjatë gjithë ditëve në Borsh mblodhi qindra vizitor vendas dhe turistë huaj, duke shërbyer si një promotor i turizmit të Shqipërisë. Me këtë lajm bashkë kemi ardhur në fund, ndërkohë vazhdoni të qëndroni me Klan.